Në Kosovë, Prokuroria e Posaçme dhe Policia thanë se kanë arrestuar 6 persona në ndyshimin për sulmin mbi ndërtesën e Parlamentit të Kosovës. Të arrestuarit dyshojnë se kanë planifikuar, organizuar dhe ekzekutuar sulmin. Autoritetet thonë se ata kanë marrë përgjegjësinë për sulmin në emrin e grupit Rrugovasit. Lëvizja vetëvendosje thotë se të arrestuarit janë veprimtar të saj, ndërsa e vlerësoi arrestimin e tyre si një akt klasik të përndjekjes së kundërshtarëve politik. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Sheu. Në Kosovë, autoritetet thanë se kanë arrestuar 6 persona në ndyshimin për sulmin mbi ndërtesën e Parlamentit të Kosovës në fillim të muajit gusht. Prokuroria e posaçme dhe njësitë e policisë së Kosovës kanë bërë të ditur se kanë arritur që të identifikojnë të dyshuarit që kanë planifikuar, organizuar dhe ekzekutuar sulmin si dhe kanë marrë përgjegjësinë për kryerjen e tij. Sipas tyre, hetimi ndërlikuar është trajtuar me teknika dhe masa të specializuara të hetimit dhe me urdhëresë të gjykatës themelore në Prishtinë është kryer kontrolli i 6 lokacioneve në Prishtinë. Sipas prokurorisë, gjatë kontrolleve janë konfiskuar 6 armë zjarri, 3 pushka automatike, 2 revolje, 1 karabin, municione si dhe dëshmi tjera materiale që ndërlidhen me rastin. Zëvendës drejtori në njësitin kundër terrorizëm në policinë e Kosovës, Luan Keka, foli për provat që kanë quar në arrestimet e së martës. Ne kemë arritur të identifikojmë mjetin me cilin autor të krimit e kanë kry aktin ndaj Kuvendit të Republikës Kosovës, si dhe mjetin e transportit që e kanë përdorur. Ai ka qenë një motor i blerë në Kosovë, mund që të regoj edhe fotot e motorit, ku shihet personi i dyshim, i cili është pjesë e grupit, tani më i arrestuar. I njëti motor do të shpërdor në kryrjen e veprës penale, si dhe më vonë është tentuar të shkatërohet. Zoti Keka tha se hetimet kanë nxjerrë në paset të dyshuarit kanë dërguar komunikata për marrjen e përgjegjësisë për sulmet e ditëve të fundit me emrin e Rrugovasit. Ne kemë pas një bashkëpunim me prokurorinë, me gjykatat kompetente, si dhe me operatorë ndryshëm të telefonive vendore dhe operatorë e kompani ndërkombëtare për të arritur deri te rezultati se prej nga është përdor e-maila, prej nga është dërgu, me çfarë pajisje, kush e ka përdor e-mailën, me cilën është marrë përgjegjësia sulmit. Këtu e kemë një vizuale të paraqitur, do të thotë personi që ka bler pajisjen që është përdorur, rrugtimin e personit, deri edhe të elshurja komunikatës ku mirët përgjegjësia për sulmin. Lëvizja vetëvendosje tha se të arrestuarit janë veprimtarë të saj. Kryetari lëvizjes vetëvendosje, Vysari Meri, tha se arrestimi i sotëm i antarëve të partisë së tij është akt klasik i përndjekjes së kundërshtarëve politik. Ai tha se arrestimet janë vazhdimsi e ndërhyrjeve të vazhdueshme që, siç tha ai, klanet qeveritare po i bëjnë vetëvendosjes. Policia sot e vazhdoi atë aksion që kishte filluar dje Radio Televizioni Kosovës, ose tash ca ditë më mirë thënë, të mëntimit rasteve të sulmeve të fundit ndaj aktivistëve të lëvizjes vetëvendosje. Këto metoda, këtë lidhje polici, media, pushtet, nuk është se po e shohim për herë të parë sot. Është saktësisht e njëjta metodë që e përdorte UDB-ja dikur dhe që e ka përdorur Shiku tash sa kohë në Kosovë. Udhëhesit e lëvizjes vetëvendosje thanë se armët e konfiskuara nga ana e policisë nuk kanë të bëjnë asgjë me sulmet për të cilat po dyshohen aktivistët e saj. Ndërtesa e Parlamentit të Kosovës është qelluar më 4 gusht me një mjet shpërthyes që lë pas vetes dëme materiale, por pa pasojë në njerëz. Sulmi mbi ndërtesën e Parlamentit u pasua nga një bombë e pashpërthyer në oborrin e shtëpisë së kryetarit të Komisionit Shtetëror për Shënimin e Kufirit, Murat Meja, një sulm në oborrin e pasum të Radiotelevizionit të Kosovës dhe më pas me një tjetër në pjesën e pasme të shtëpisë së drejtorit të përgjithshëm të gatimit mediumi Mentor Shala. Sulmet kaluan pa pasojë në njerëz. Kosova po përballet tash gati një vit me krizën më të thellë që nga shpallja e pavarësisë së saj në vitin 2008 për shkak të mospajtimeve rreth një marrëveshje të arritur me Serbinë për krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe asaj për shënimin e Kufirit me Malin e Zi. Më një shtator Parlamenti i Kosovës pritet të debatojë ratifikimin e marrëveshjes për Kufirin me Malin e Zi. Opozita dhe ekspertët e pavarur thonë se marrëveshja dëmton Kosovën për mbi 8000 hektar tokë dhe hedhin poshtë pohimet e Komisionit Shtetëror për Kufirin, se shënimi i tij është në pajtim me dokumentat në fuqi, përfshirë edhe planin në bazë të cilit është shpallur pavarësia e Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shihu, Prishtinë.